Në katedralin e Shëmpari në Tiranë është zhvilluar këtë të mërkurë ceremonia e homazheve për kreun e kishës katolike, im Zot Rok Mirdita, i cili u nda nga jeta 2 ditë më parë. Në tomë morën pjesë përfaqësuesit më të lartë të politikës shqiptare, krerët e besimeve fetare në vend dhe qytetarë të shumtë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani vlerësoi Rok Mirditën si njeriu që i promovoi vlerat e paqes dhe vllazërimit. Im Zot Rok Mirdita nuk i shërbeu vetëm katolikëve shqiptar, por edhe harmonisë fetare, tha kreu i shtetit. Im Zot Rok Mirdita do të përcillet për në banesën e fundit nesër në orën 10, ku do të fillojë edhe mesha e funerarit, të cilën do ta drejtojë shkëlqësia e tij Im Zot Ramiro Molinar Ingles, nunci apostolik në Shqipëri.